Në Durrës po zhvillohet një aktivitet sportiv me në fokus tenisi. Trajneri Maxi Prifti tregon se Durrës Open është emërtimi I tij bazuar në kalendarin e Federatës Përkatëse. Sot aktualisht po zhvillojmë një aktivitet të nxjerrë nga Federata Shqiptare e Tenisit në programin për vitin 2021, I titulluar Durrësi Open për moshat rog, U10, U12 dhe U14. Dhe sot jemi në ditën finale, ku po zhvillojmë finalet për gjitha kategoritë, disa për të cilat kanë përfunduar, tjetra është në vazhdim, finalja e femrave, pastaj kemi dy finalet e U12-s dhe me radhë të tjerat. Trajneri Prifti shpjegon procedurën e ndarjes së çmimit të këtij aktiviteti me 41 pjesëmarrës nga qytete të ndryshme të vendit. Në aktivitetin që sapo po përfundon, kemi pas 41 pjesëmarrës nga të gjitha qytetet e Shqipërisë, ku zhvillohet tenisi për moshat Vlora, Shkodra, Tirana, Korça. Do ndahen vendet e para për çdo kategori dhe vendet e dyta për çdo kategori. Do të thonë U7, U10, U12 dhe U14, për djem dhe për vajza. Megjithëse të vegjël në moshë, protagonistët e këtij aktiviteti tregojnë pasionin për këtë sport, që I ka shtyrë të stërviten vazhdimisht për të arritur rezultatet e dëshiruara. Unë jam Alex Pripti, vi nga qyteti I Durrësit. Jam 10 vjeç dhe kam 2 vite që merrem me sportin e tenisit. Babai më motivonte që unë të luaj tenis dhe ai më stërvit mua çdo ditë, edhe mua më pëlqen shumë sporti I tenisit dhe vazhdoj ta luaj. Një lojtar tenisi quhet Novak Djokovic, që është një nga lojtarët më të mirë në botë dhe motivohem shumë nga ai. Unë jam Aris Ferhati, jam 10 vjeç dhe merrem me sportin e tenisit. Merrem me sportin e tenisit prej 2 vitesh. Të lloj sportit tonë e psova prej gjyshit, sepse ai kishte dëshirë që unë të bëhesha një tenist. Tenisi imi preferuar është Stefanos Tsitsipas. Jam 11 vjeç, kam 7 vjeç që merrem me tenis. Më më pëlqej tenisi sepse shifsha babin duke luajtur tenis dhe më pëlqej si luante, prandaj ju luta të hinë tenis. Dhe tani hinë të rezo për një tenis të fa. Qëmijet e parë të dyta dhe medalje vendit e tretë. Tenisi imi preferuar është Roger Federer. Ai është një tenisier shumë I famshëm, prandaj më pëlqen sepse luan mirë tenis. Të bëm tenisi e famshme në të gjithë botën. Ndërkaq, trajneri Maxi Prifti siguron se aktivitetet që lidhen me sportin e tenisit do të vazhdojnë edhe në të ardhmen. Në të ardhmen, bazë të programit kalendar që kanë nxjerrë Federata Shqiptare e Tenisit, do vazhdojnë aktivitetet, vijojnë me turneun e Vlorës, me turneun e Korçës, me turneun e Durrësit prapë, me turneun e Tiranës, që ka disa në National Sport Park. Përveç aktivitetet tjera që janë zhvilluar para këtij aktiviteti, kanë qenë dy aktivitetet tepër të rëndësishme, një për të cileve akoma zhvillohet në National Sport Park, që janë turnet ndërkombëtare europiane.